محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد آله وصحبه أجمعين. Falemderimi i takon Allahut, salavatet i dërgojmë pejgamberit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij të pastër dhe të dashur, dhe gjithë atyre besimtarëve të cilët e kanë ndjekur rrugën e tij, e ndjekin rrugën e tij dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vazhdimisht kur jemi brenda muajve Islam, edhe Allahu dhul xhelal i ka radhit gjithë muajt në çdo mënyrë që besimtarit mos ketë dënë shkëputje me ditët më të mira brenda vitit. Kur afroheshin tre mujt, folëm se tre mujt janë të vlefshme për shkak të disa netve. Erdhëm në Ramazan, dolëm ka Ramazani përsëri Shevali, tani jemi në dalje të Shevalit dhe në hyrje të Dhulkades. Dalja e Shevalit dhe hyrja në Dhulkade, që është pas nesër dita e parë e Dhulkades, është faza e haxhit. Besimtarët, normal, e kanë atë emocionin e tij të kohës të haxhit. Dhulqade është komplet muaji ku shtrohet pregatitja për në haç. Njerëzit të cilët janë të interesuar për në haç, pregatitjet i bëjnë në Dhulqade dhe normal udhimet i bëjnë në fund të Dhulqades. Për shkak që Dhulhijja janë ditët e haxhit. Në Dhulhijje veç ma është puna, ndërsa pregatitja për punë, armatimi për punë është, domethënë ditët e Dhulqades. Prandaj inshallah një javë ose dy javë, dy xhumaje do të folim mbi vlerat e haxhit ose një besimtar çka duhet të dije në lidhje me haxhin, edhe pse nuk do thot që nëse nuk shkojmë gjithë në haxh, nuk do thot që mos mund të frytëzojmë nga mësimet, nga mesazhet e haxhit, ato të cilët shkojnë Allahu dhul xhelal ua bëf kabul ua leftasum, ato që nuk kanë shku, inshallah Allahu ua bën sa më shpejt nasip për shkuarjen dhe vizitën e haxhit. Dupa kanë teknike që unë se kam zakon, nuk i pëlqej të flas mbi anët teknike të ibadeteve, por të dim se çka është dhe çka nuk është. Sikur se kur falim për namazin, nuk mund të folim për namazin pa e ditë abdesin. Nuk mund të folim për agjërimin pa e ditë çka është iftari, çka është syfyri. Edhe haxhi ka do skelete të saj, i ka do kushtet të saj, i ka do sendet të cilat duhet t'i dim si bëhet kjo punë, edhe pse gjithë haxhilerët në botë ku shkojnë në haxh janë të nënshtruar normal delileve të tyre, imamëve të tyre, dhe i bëjnë punët në akordim me ato, në koordinim me ato. Urdrat i pen pe atyre, do më thënë, këtu më zgabojmë, këtu më sërëshqasim, kështu përmisojt kjo gabim, kështu përmisojt a i gabim, dhe miremi me sindet e cilet kanë të bëjnë lidhe me haxhin. Prandaj, themi që se cili besimtari cili plotëson kushtet fizike, do më thënë, fizikisht është në regull, i plotëson kushtet ekonomike i cili është në gjendje, edhe njerëzit që ka i lënë në shtëpi mos kanë probleme financiare, edhe vetë është në gjendje për ta përballuar, për ta rezistuar shpenzimin e haxhit, obligohet me kryerjen e haxhit. Domethënë ky kusht është kaq i thjeshtë dhe këtu nuk ka shumë dilema. Treta tani që është po ashtu me rëndësi, cilët lloje të haxheve ne i kemi parasysh? Ose një besimtar çfarë lloje të haxhit mund të bëjë? Një besimtar mund të bëjë tre lloje të haxhit. Mund ta bëjë haxhin ifrat, haxhin qiran dhe haxhin temettu. Çka është dallimi mes këtyre tre lloje haxheve? Haxhi ifrat është haxhi më i thjeshtë, më basic, i cili haxh në vetë nuk e ngërthen umrem, i cili haxh më pak ditë mbetesh me ihram dhe i cili haxh nuk e ka kurbanin në vetë dhe i cili haxh nuk ka umre në vetë. Është më e shkurtë, më e thjeshta, më e lira, më pak ditë rinën, kjo është domethënë ifrat. Dhe nuk e bëjnë shumë njerëz këtë. E dyta është haxhi qiran. Haxhi qiran është në vetë e cila e përmban edhe umren edhe haxhin. Haxhi qiran e dyta. E përmban në vetë edhe domethënë edhe umren edhe haxhin. Po ku është dallimi? Është dallimi në atë që të dy bëhen bashkë. Domethënë kur e mbaron umren nuk del nga ihrami, por i ngjit të dy dhe brenda ditëve të shkurta, pak ditëve e bën edhe umren edhe haxhin dhe kjo quhet qiran, që është kret në rregull. E treta është haxhi temettu. Dallimi prej dyre dy haxhve, haxhi temettu është në atë që një është më e përhapura mes muslimanëve. Dy
shkallere të shuajtur. Edhe njëre përsëris, haqjit të metu dalimi, në haqjit të metu e kemi umren edhe e kemi haqjin bashk, por janë të daluar, janë të vequar njëra nga tjetra. Se cili haqji i cili bën njetë për të metu e bën njetin që nga shpia ose në hyrje të mikateve, që ka të t'i shërëm këtë këto termeneve, dhe bën njetë vetëm për umre, dhe e bën umren para datës 7 të Dhulhijxhes, ditët e para, e bën umren edhe del nga ihrami, dhe më thënë del nga ihrami, qethesh, bën banjon, del dhe e civil, dhe ma ne kur afrot 700 dhe 800 i Dhulhijxhes, bën njetë për haq, dhe më thënë dahet umre nga haqin, haqin teme të plus, e kemi edhe kurbanin, vajib, dhe më thënë obligim. Dhe këto janë sele teknike që ka e bëjnë të daluar. Më e për hapura të muslimanët është haqjit e metu, më shumë se vape në vete ka haqjit e metu, më e zgjeruar me ibadete dhe cila ngërthen në vete është haqjit e metu. Dhe muslimanët në përgjithsinë e botë më së shumë të cilin e praktikojnë është, do më thënë, haqjit e metu. Këtë ta dim, si besimtarë, këtë mund ta dim. Do më thënë, më e thjeshtë është ifradi, e mesme është kirani, më e mira është te metu. Kur jemi tani te puna i hramit, ihrami është një obligimi i parë, i cili ihram sinjalizonën startin, fillimin oficial të haqit, ihrami, veshja. Që është me rëndësi këtu ne të dim? Ka do sende janë shumë interesante, vëllezër dhe motra të nderuar. Feja donë që në 5 pikat kufitare që hynë për në Kabe, dhe janë ato janë shumë largë, nuk janë shumë afër Kabes, në 5 pikat ne të kemi hyrë me ihrame, jo civil. Do më të njërzit të cilit fluturojnë pre vendeve të ndryshme të botës, fluturojnë drejt për në Gjide, veçma pre në ajer para se të zbesish në Higje, duhet ta kesh bo të lbijen ose njetin. Brenda në Gjide nuk bot ma njeti. Prandaj, basi që në aeroplan nuk të ketë shumë rend, edhe ihrame të vishen prej të stacioni fundit i aeroportit. Ku të ketë qënë njeri u, në erën e fundit për të fluturu, për të në Gjide, veç ma që atje i veç këto sende. Sa më para e veç nuk ka rëndësi, nuk është me rëndësi, shumë thjesht du të atregoj. Por mundës ishë edhe në pika ajrore, edhe në pika toksore, në vendet kufitare të mikatit që quen, mikat quet statusi i haqjit, kufiri i haqjit, vendi ku quet haqjë, rreth Qabes, po ka, do me thënë, disa kilometre, majtas, djathas, lartë, për poshtë, varësish nga cila anë hynë për në Qabe, në ato vende ti mës kapesh civil, po të kapesh me ihram, të ish me ihram. Prandaj njeti bo që atere, dhe është i vetmi i badet i cili njetin e kërkon edhe verbalisht, për dalim prej namazit, për dalim prej agjërimit, te këto njetet mund të bon edhe shpirtërisht, njetet mund të bon edhe logikisht, njeri u kun vjetë në sabat a fale sabat, unë se pas ka thënë, vora njetë a fale atësit, nuk prish punë se tekstualisht ke bëgabim, nuk ka lidhe pse me zemër, jesu të a fale sabat, e ndijet ajo. Do me thënë, teksti të njetët, të namazit, të gjemë nuk është me rëndësi. Ndërsa të haqë është me rëndësi. A të të thush arabisht, a të thush kinezisht, ishë s'ka lidhje. Bora zot, bora njetë për haqë, mbaroj puna. Anglisht e thot, arabisht e thot, në vetu lë haqë, mbaroj puna. Pa dalim, por një fjalë dhe të thuash, ose nuk i thaje këta e thaje lebejk, Allahume lebejk, në regullë është dhe kjo e zënë vendin e njetit, pse i thoto zotë erdha, pranom, jam i safiriot, pranom. Do më thënë, oficialisht deklaronën njeti jotë me zemër, me kokë, me ndërgjegje, me gojë, me gjurë që ti, ja rabbi, kanë bë njetë unë të abëj këtë punë, këtë ibadet, dhe ti ma lehtë të so, dhe ma prano këtë punë. Do më thënë, kjo është të bia por njeti. Edhe pre këtu ma ti fillon të ashi me muharrematët, ose të cileve ne u themi ndalesat. Dy tre fjalë duhet të them për ndalesat. Ndalesat njëri u gjatë, dhe nësa është në haqë ka në ndalesa. E para është prerja dhe ruajtja e flokëve, do me thënë qetja ose ruajtja e ftyrës, ose këto mësë shumë të janë për gjinin mashkullore. Kjo është do me thënë e ndaluar, dersa jemi në momente të ihramit të veshur me atë petku që ne e quim ihram. E dyta prerja e thojve është ndalesa e dytë në muharrematët. Dhe këtu tani, logikisht, ka ka të bojë kjo? Pa ka të bojë kjo se Allahu Dhulxhelal ta kujton ti mësu mirë me sendet sintetike, mësu mirë me sendet të thjeshta, se ti ke një gollë shumë më të lartë.
Dhe ti nëse me preokuposh me rujtje, me qetje, me zbukurim, me make-up, me atë, me këtë, ti e mistë në atë gollin që është shumë ma i rëndësishëm. Për të mësë me mistur atë, hiqi këto anash, leri këto sene, mëse preokupo vetëm, hiq ama hiq, dhe ti mendoj vetëm në atë takimin tënd me Allahu Dhul Gjelal. E treta, është bulesa e kokës është reptësisht e ndaluar. Dhe më thënë, flasim kapë, flasim qofte dhe tentene në kokë që ka vëndojnë gjinia mashkullore. Këtë ato totalisht janë të ndaluar dërsa jemi me ihram. Katër janë teshat, qorapa nuk është e lejuar, asgjë tjetër jashtë ihramit, çdo gjë që ka formë, si për shembull xhemperi, këmisha, palltoja ka formë, ka dorezat e fut, domethënë dorën e fut brenda, këmbët i fut në te pantollet, çdo diçka është e formuar, me pe, e qepur, e formatizuar, domethënë këto ato gjërat janë të ndaluar. E pesta, parfume të ndryshme, edhe pse ka sapune, sende të cilët janë sintetike, domethënë të ruajtura nga çdo farë lloj parfemi, ato janë të lejuar jashtë asaj sende teknikisht që ti don vetëm të parfumësish, është e ndaluar brenda ditëve të ihramit. E gjashta që s'ka të bëjë shumë me atë është gjujtja. Njerëzit nuk shkojnë atje me çifte për gjujtur. Shtata normal, martesa është e ndaluar. Këto janë sende të cilat patjetër ti dim, edhe këtu njerëzit nuk e bën, nuk e praktikojnë atë. E peta është, domethënë, çdo farë lloj afrimi me partnerin, me bashkëshortin ose me bashkëshorten, domethënë çdo farë lloj afrimi kur themi me pasion, jo afrim se ti do ta ruash bashkëshortet tënde nga rrëmuja, mos rrëzohet, mos pengohet, tjerët mos e përzinë të gushëve, domethënë e ruan e mbron, ajo është e lejuar jashtë asaj çdo gjë tjetër me pasion, çdo farë lloj afrimi është. Tani këto çka i thash, këto ndalesa, nëse ndonjë nga këto ndalesa bëhet vinën kefareti, ose fidja. Fidja është kefareti, kefareti është fidje. Çka është kjo? Kjo është përmisim i gabimit. Ka përmisim të gabimit kur je teknikisht, diçka je detyruar ta bësh atë, ose e ka arruar ta bësh atë, dhe e ke bën njërën nga këto që i përmenda, me fidje e pastron. Atë çka është fidja? Fidja mund të jetë 3 ditë të agjerojsh, fidja mund të jetë një kurban të presish deve, ose normal kurban të thjesht, e cila normal 200-300 dolare për sipra, dhe më e thjesht është 6 haje, 6 ushqime, 6 persona. Thjesht mund të shkosh në ndonjë burger house aty, merren një 6 baksa dhe i ndan fukarave aty 6 ushqime dhe në këtë mënyrë bëhet, domethënë, përmisimi përmes fidjes i do far lloj gabimi teknikisht që nuk e kemi ditë ose ku ta ditë gjatë gjumit e kam mbulu kokën, u zgjova e prapë me kokë të mbuluar, o ku ta ditë diçka mbërdifa vesha një xhemper, kjo nuk është më katar, por është domethënë një kompenzim i një farë lëshimit i cili domethënë duhet të jetë në haç. Inshallah do të vazhdojmë edhe me sende tjera lidhe me haxhin. Lillahil Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلاح حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا